Përshëndetje, tema e radhës që ne do diskutojmë sot është Moli, numri Avogadros. Përse do studiojmë Molin dhe më vonë me numrin Avogadros? Pasi, atomet kemi thënë dhe molekulat kanë për masa mjaftë vogla. Praktikisht një atom I hidrogenit dhe pikërisht izotopit I më I vogël, 1-1, pra që masën absolute e ka 1.67 her 10 në fuqi të minus 27 kg, është mjaft I vogël dhe praktikisht është I papeshueshëm, pra nuk shihet dhe ka vështirësi përsa I përket peshimit. Po, kështu do të flasim dhe për atomet e tjera dhe me radhë të gjithë elementeve. Atëherë, si mund të lidhim botën mikroskopike, atomet dhe molekulat, me botën makroskopike, sepse ne praktikisht peshojmë. Kimistët në laborator praktikisht peshojnë sasit e substancave, ndërsa kur flasim për një numër të vogël grimcash, si që është një atom, 10 atome, 1.000, 10.000, e kështu me radhë, ne nuk mund t'i shohim dhe nga anë tjetër nuk I peshojmë. Sigurisht për të lidhur këtë botë mikro dhe makroskopike, pra që sasit elementeve dhe të substancave të mund t'i peshojmë, nevojitet e një sasi ose një njësi e re e sasi së lëndës. Pikërisht kjo njësi e re e sasi së lëndës është quajtur mol. Dhe çfar do të ishte moli? Një moli një substance është sasia e saj që përmban një numër grimcash elementare, cilët janë grimcat elementare, atomet, jonet, molekulat, eksaktësisht të barabart me numrin e atomeve që do të ndodhen në një sasi prej 12 gram karbon, pikërisht të izotopit të karbonit 12. Masa atomike relative, apo masa molekulare relative, pra të krahasuar, e një substance në gram, është masa e një moli substancë. Le të shikojmë bashkë duke me shëmbuj konkret për të kuptuar molin edhe si peshohet në bazë të saj. Atëherë, le të marrim si shëmbull një atom hidrogen, një atom karbon dhe një atom magnez. Vini re, vlerat e asë, çfarë është aja? Numër I masës do tjetë numerikisht të barabart me shumën e z plus nës, zëja simboli numërit atomik dhe në e madhe numëri I neutroneve. Kështu, numëri I masës sa është ndryshëm për atome të llojeve të ndryshme ose që I përkasin atome të elementve të ndryshëm. Vlera arës, qëfar kemi shënuar me arë, kemi simbolin e masës atomike të krahasuar dhe tashmë ne e dim që kemi kaluar në përmjet masave atomike të krahasuara duke krijuar një njësi të re të masës që është njësia karbonike, nga masat absolute që janë të rendit 10 në fuqi të minus 27, minus 26 kg, numra shumë të vegjël që paraqesin mjaft vështirësi, në numra të vegjël të cilët janë lehtësisht të manipulueshëm në veprime matematikore, dhe këtë kemi quajtur masë atomike e krahasuar me njësin përkatëse, njësi karbonike. Atëherë vlera e R-ve do tjetë e hidrogenit 1, e karbonit 12 dhe e magnezit 24. Nëse do të bënim raportin në masë të tyre, kemi bërë shkurt raportin në masë, sepse do vazhdonim raportin në masat atomike të krahasuara të tyre. Dhe kemi këtu, R-ja hidrogenit për mbi R-ën e karbonit, do qëndroj si 1/12, 1/2 karbon magnez dhe 1/24 hidrogen magnez. Le të shikojmë. Në këto raporte në masë, numri atomeve si është? Numri atomeve është I njëjtë. Pra, vlerat e R-ve të ndryshme. Numri atomeve është I njëjtë. Një atom, R-ja 1. Një atom, 1/12, është R-ja e karbonit. Një atom magnez dhe R-ja është 24. Çfar vëmre? Pse kam shënuar edhe një herë, numrin e masës aja baraz me z plus nëm, se kam dashur ta rikujtoj, dhe kam lidhur tjetër, pran kam vendosur arën. Numëri masës do të thot që tregon edhe numër si sasi të kujt të nukleoneve që ndodhen në bërtham dhe praktikisht jepet me shumën e numërit të protoneve dhe të neutroneve, dhe nga anë tjetër I masës do të thot
që tregon edhe masën atomike të krahasuar të atomit. Numri I masës praktikisht është I barabartë me kë? Me masën atomike të krahasuar të atomit, për arsye se e gjithë masa atomit së pari është e përqendruar ku? Në bërthamë. Masa elektroneve merret e papërfillshme. Dhe nga ana tjetër, masa e hidrogenit në masë atomike të krahasuar dhe flasim për izotopin më të vogël, hidrogen 1 me 1 është 1.67 herë 10 në fuqi të minus 27 kg në masë absolute, por në ar është 1.008, pra është 1. Dhe ne kur themi që ar-ja e hidrogenit është e barabartë me 1, nga ana tjetër edhe numri I masës I hidrogenit është I barabartë me 1. Pasi, atomi më I vogël I hidrogenit ka një proton. Praktikisht, masa e krahasuar e protonit është 1 dhe ne kur themi një proton, në kuptojmë ose marrim dy të dhëna, së pari numri I grimcës dhe së dyti masa atomike, masa e krahasuar e grimcës, se masa atomike është për atomin. Pra dhe njëherë, kur themi një proton, kuptojmë një grimcë të ngarkuar pozitivisht në bërthamën e atomit dhe njëkohësisht masa e krahasuar e protonit është e barabartë me 1. Mirë po, një njësi karbonike, shihet një atom hidrogen? Jo. Shihet një atom karbon? Jo. Atëherë nuk shihen dhe as nuk janë, përsa I përket peshave të tyre të mund të kryejm, matje në peshë, në gram, është e pamundur. Si të kalojmë në njësi të matshme të tyre, atëherë, vini re, nga një ka marë, 1 gram, 1 gram e peshojmë, nga 12, 12 gram, dhe 24, 24 gram. Çfarë është 1-shi para gramit? Çfarë është 12-a para gramit? Çfarë është 24-a para gramit? Janë vlerat numerike të arëve të tyre, por tashmë të shprehur në gram. Pra, vlerat e arëve në gram, vlerat e arëve të atomeve në gram, peshohen. Nga ana tjetër, Vini re, po ndjekim të njëjtën procedurë. Nëse ne bëjmë raportin në masë, masa në gram, pra e hidrogenit me karbonin në njësi 1 gram dhe 12 gram do të ishte sa 1/12. Nga ana tjetër, po ky raport masash karbon magnez 1/2 dhe po raporti hidrogen magnez në masa në gram do të ishte sërish 1/24. Në çfarë konkluzioni arritëm pak më sipër, kur folëm për 1-1-1 atom, nëse raporti në masë ndërmjet hidrogenit dhe karbonit është 1/12, në sasitë përkatëse ndodhet një numër I barabartë atomesh. Në rastin tonë kemi marrë 1 atom hidrogen, 1 atom karbon, raporti tyre është 1/12. Nëse marrim 4 me 4, raporti do tjetë 1/12, pra dhe njëherë. Sa herë që raporti në masë ndërmjet sasive të hidrogenit dhe të karbonit është 1/12, në këto sasi hidrogeni dhe karboni ndodhet një numër I njëjtë grimcash që në rastin ton ndodhet një numër I barabartë atomesh. Pra, 1 gram, 12 gram, raporti në masë 1/12, raporti 1/12 do të thotë që në sasin prej 1 gram hidrogen, që tashmë peshohet, në sasin prej 12 gram karbon, që tashmë peshohet, do të ndodhet një numër I barabartë me grimca që në rastin ton janë atome, një numër konstant I barabartë me atome. Dhe numri atomeve I njëjtë, e arritëm në këtë përfundim, po sa është ky numër që është I njëjtë dhe konstant, atëherë ky numër është 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome, që do të thotë, në masat në gram që në vlerë numerike përputhen me arët, pra me masat atomike të krahasuara të atomeve, do të ndodhet një numër I barabartë dhe I njëjtë atomesh, 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome, ndodhe në 1 gram hidrogen, në 12 gram karbon dhe në 24 gram magnez. Ky numër konstant
do të quhet numri Avogadros, shënohet në shpesh në A për nder të fizikantit dhe fizikanit italian dhe quhet konstante e Avogadros. Pra dhe një herë për mbledhjem, cili është përfundimi? Në sasit në gram, që numerikisht në vlerë, janë të barabarta me masat atomike të krahasuara të elementeve, ndodhet një numër I barabartë dhe konstant grimcash, në rastin ton atomesh, I barabartë me 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome. Atëherë 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome peshon 1 gram dhe ne tani këtë numër arrim do ta peshojmë Pra, 1 gram e peshojmë, dërsa një atom hidrogen 10, 1000, 10000 nuk I shohim dhe nuk I peshojmë. Po kështu, një atom karbon nuk e shohim, nuk e peshojmë, por 12 gram karbon që do të thotë, 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome karbon, 12 gram, diamant, qymyr, ne çfarë grafit, Ne I shohim dhe I peshojmë, dhe masa e tyre është 12 gram. Po kështu dhe për magnesin. 24 gram magnez e shohim dhe e peshojmë, ndërsa një atom që ka vlerë 24 të masës atomike të krahasuar, është e pamundur ta shohim dhe të peshojmë. Atëherë, në 1 gram hidrogen, në 1 gram hidrogen, ndodhen 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome hidrogen, dhe këtë baras 1 mol atome hidrogen. I njëjtë arsyetim do të vazhdoj edhe për dy elementet e tjerë. Në 12 gram karbon, çfarë ndodhen? 1 mol me atome karbon. Çfarë do të thotë kjo? 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atome karbon dhe në 24 gram magnez, ku 24 është vlera numerike e masës atomike të krahasuar, do të ndodhen sa 1 mol me atome magnez, pra 6.02 herë 10 në fuqi të 23. Dhe tashmë e tutje ne kuptojmë që çfarë do që ne të peshojmë, peshojmë konkretisht në sasi në gram, shumë fisha ose nën fisha të molit. Për ta theksuar edhe një herë, që është një njësi e re, edhe një herë kam rikujtuar sistemi ndërkombëtar të njësive, pra internacional SI, dhe 7 madhësit kryesore gjatësi e tjerë me radhë vini re, sasia e substancës, njësia moli dhe simboli mol. Çfarë është moli? Moli, thamë, është njësia e sasisë së lëndës e barabartë me 6.02 herë 10 në fuqi të 23 grimca, që janë grimca elementare, atome, jone, molekula. Kalojmë tek çfarë është masa molare dhe njësime me masën molare. Pra, ne thamë që 1 mol me atome hidrogen e kanë masën 1 gram. Çfarë është ky 1 gram? Është masa e kujt? E 1 mol me atome. Atëherë me të drejtë themi, masa 1 gram për mol do të quhet masë molare dhe praktikisht masa molare shënohet me gërmën M. Me gërmën më e madhe, re vogël ne shënonim masën e krahasuar të kujt të molekulave ose masën e krahasuar të formulave njësi kur bëhet fjalë për përbërjet jonike. Atëherë masa molare shënohet me gërmën M simboli dhe ka si njësi gram për mol atome, gram për mol molekul ose thjesht gram për mol kemi njësi formule ose Në të gjitha rastet dhe nuk kuptojmë, po duhet ta theksojmë më mbrapa nëse kemi të bëjmë me atome, kemi të bëjmë me jone, kemi të bëjmë me molekula, apo me formula njësi. Masë molare një elementi, quhet masa e 1 mol atomit të ti, do me thënë masa e 6.02 herë 10 në fuqi të 23 atomeve të ti. E shprehur në gram, masa e 1 mol atomi, me sa do tjetë barabartë, si do ta njësojmë ne. Si thamë, një atom, Hidrogen e ka rën 1 dhe ne peshojmë 1 gram, 1 gram për mol, masa molare e kujt e elementit hidrogen. Atëherë masa e 1 mol atomi është përkatësisht e barabartë me K me masën atomike të krahasuar, masë atomike relative ose e krahasuar e shprehur në gram
dhe le ta shikojmë konkretisht masa e një mol atomi, si do ta njësojmë, shkruajmë simbolin e elementit përkatës, hidrogen, karbon, natrum, magnez e tjerë me radhë. 2. Njësojmë arën. Arën e kemi gati vetëm ta gjejmë në kutim përkatës në tabelën e sistemit periodik. E shprehim arën në çfarë? Në gram për mol. Shembull, hidrogeni arëja 1, masa molare 1 gram për mol. Si do ta kuptojmë? Që 1 gram peshojnë konkretisht 1 mol me atome, ose 6.02 her 10 me fuqi të 23 atome. Pra 1, 10, 100, 1000, 10000 nuk i shohim dhe nuk i peshojmë, por ne peshojmë realisht në pra 1 mol me atome. Në mol me atome, ku n-ja është ose shumë fish, ose nën fish I molit. Karboni, arëja baraz me 12, 12 gram për mol masa molare e karbonit, që do të thot 1 mol me atome, 6.02 her 10 në fuqi të 23 atome karbon, 12 gram. I njëjtë arsyetim edhe për magnezin, ja dhe për natrumin, arëja e natrumit e 23, edhe numri masës, aja baraz me Z plus N, baraz me 23. Masa molare, arëja e shprehu në gram për mol, 23 gram për mol. Si o ta kuptojmë, 1 mol me atome peshojnë praktikisht 23 gram. Kalojmë tek mas molare I një substance. Masa molare quhet masa e 1 mol molekule të kujtë të saj, ose I një mol njësi formule të saj e shprehu në gram. Kur kemi përbërje molekulare, pra të realizuar me lidhje kovalente, kemi molekul, dhe kur kemi përbërje ionike, atëre flasim për çfarë? Një mol njësi formule të saj. Masa I një mol molekule ose një mol I njësi formule është përkatësisht e barabart në vlerë me kë? Me mërën, pra masën relative molekulare, ose masën relative të formulës së përbërjes. Dhe ne këtë kemi shënuar me mërë, por të shprehur tashmë në gram. Le të shikojmë, ashtu si kurse për atomet, le të shikojmë dhe këtu, njësimi I masës molare të një substance. Shkruajmë formulën e substancës, njësojmë mërën e saj, si kemi njësuar mërën, si shumë e masave atomike të krahasuara të dy gjithë atomeve që ka përbërja molekula. E shprehim këtë masë në gram për mol dhe shëmbull. Le të gjejmë masën molare të ujit. Atëherë së pari gjejmë masën molekulare relative ose të krahasuar si shumë e masave atomike të gjithë atomeve që ka përbërja molekula e ujit. Ka dy atome hidrogen, dy herë arën e hidrogenit plus arën e oksigenit. I zëvendësojmë, kryejmë veprimet dhe masa molare do të jetë barabartë me masën molekulare, por e shprehur në gram për mol. 18 njësi karbonike, masa molare do të jetë 18 gram për mol, pra 1 mol me molekula ujë e kanë masën realisht 18 gram. Një shembull tjetër e klorurit të kalciumit, atëherë është përbërje ionike me arët përkatëse, I kujtojmë pakës bashkë njohurit, me qënë se praktikisht masa e ionit është e barabartë me masën e atomit, Për arsye se masa elektroneve ose kontributi I masës e elektroneve në masën e përgjithshme të atomit është I papërfillshëm, atëherë gjejmë arët e elementeve, shumën përkatëse të tyre, pasi gjejmë të krahasuarën në gram për mol, do të ishte masa molare. Dhe si do ta kuptojmë këtë, që 1 mol formula njësi realisht peshojnë 111 gram. Atëherë, le t'i përforcojmë njohurit me disa shembuj përkatës të përmbledhur në këtë tabelë. Kolona e parë, substanca, simboli ose formula, masa atomike e krahasuar, masa molekulare e krahasuar, ose masa e krahasuar e formulës njësi dhe kemi masën molare. Kemi filluar me heliumin, një nga përfaqësuesit e kujt e grupit të teta dhe kemi thënë gazit e plogët, një atom do të thotë dhe një molekul, molekula e tyre përfaqësohet nga një atom. Kështu, simbolet përkatëse, oksigjeni e kemi marë si substancë thjeshtë, etanoli, oksid magnezi, flasim për molekula, këtu fillojmë me përbërje ionike, karbonati kalciumit përbërje ionike dhe dioksidin e silicit. Atëherë, kalojmë tek arët përkatëse të tyre,
ku në tabelën e sistemit periodik nuk kemi pse të lodhemi, nuk kemi as pak pse të stresohemi. Dhe pastaj kalojmë tek masat relative ose të krahasuara të kujt, të molekulave, nëse kemi rastin e heliumit, flasim për 1 mol atome, që janë të barabarta në mas me 1 mol molekula, ose me formulat njësi dhe gjejmë masën molekulare të formulës njësi. Këto vlera të shprehura në gram për mol, çfarë janë masat molare për kace. Ju mund të gjeni, mund të bëni një tabel të ngjashme apo tjetër dhe të merë një shëmbuj të ndryshëm për të përforcuar njohurit. Kalojmë tek njësime me molin. Le të vazhdojmë të thellojmë pakës njohurit. Atëherë masa molare, masa në gram dhe numri i moleve. Masa molare gram për mol. Pra çfarë lidh masa në gram me kë? Me numrin e moleve dhe kemi thënë 1 mol do të jetë me grimca elementare, do të jetë barabart me sa? Me masën përkatëse të kujt? Arës në qovë se është atom, masën atomike të krasuar, me mërën masë e krasuar e molekulës ose njësis formulës, por e shprehur në gram. Dhe si do t'i lidhim të tre masësi? Masa në gram mund të gjëndet me prodhimin e numrit të moleve me masën molare. Nga ana metodike, mund të zbatojmë një trekëndësh të thjesht, duke lidhur pak edhe me figurat gjometrike. Atëherë në këtë trekëndësh të ndarë në tre pjesë, si për do tjetë masa në gram, këtu do të kemi masën molare dhe numrin e moleve. Masa në gram e shënoj me më. Masën molare kemi thënë me më të madhe dhe numrin e moleve me në të vogël. Nëse ne duam të gjejmë, për shembull, njërë nga këto tre madhësi, atëherë, e zëm madhësin që duam të gjejmë dhe çfarë nëse dy madhësit e tjera me të cilat ne do veprojmë për të gjetur madhësinë e tretë ndodhen poshtë, atëherë do të jetë shumësim. Nëse njëra që ne duam të gjejmë lidh dy madhësit e tjera, njëra sipër dhe tjetra poshtë, atëherë do të kemi pjestim. Kjo është një mënyrë metodike. Ju mund të përdorni metoda nga më të ndryshme. Për shembull, një që përdor unë, dënësia gram për mililitër, e tjerë me radhë, duke u nisur nga njësia, ju mund të lidhni madhësitë e tjera, gram për mililitër, masa me vëllim, masë molare, gram për mol, masa, pra raporti masës në gram përmbi numrin e moleve. Pra mënyra nga më të ndryshmet. Kalojmë tek shembuj konkret si t'i lidhim këto. Sa është masa molare e 0.5 mol, atome jod, molekulave ujë, kristale, hidroksid të kalciumit. Atëherë, gjëja e parë që ne thamë, hapi i parë do tjetë gjetja e arëve. Përsa i përket jodit, arëja jodit 127, ndërsa masa molare, numerikisht e barabart në vlerë me kë me arën, e atomit të jodit, por e shprehu në gram për mol. Dhe zbatojmë masa në gram, numër molesh her masë molare, 0. Kemi të dhënë molet, masën molare gjithmonë kemi të dhënë në qovë se kemi formulën, dhe 63.5 gram. Kalojmë tek shëmbulli tjetër, përsa i përket masës së një numrit të caktuar molesh të ujit, gjëja hapi parë në bas të formulës gjej masë molekulare të krasuar, e shprehu në gram për mol është masa molare dhe kryen veprimet pastaj duke zëvënsuar në formulën për katëse. Dhe rastit C kemi të bëjmë me masë, me përbërje ionike, rregullat i kemi thënë gjatë gjithë kohës që ne shpjeguam duke i përsëritur, pasi praktikisht masa atomit është e barabartë me masën e ionit, atëherë ne orientohemi në tabelën e sistemit periodik për të gjetur masën atomike të krahasuar të kalciumit dhe të oksigjenit, mos ta harrojmë që ky dysh i këtu do të shumëzojë komplet formulën e anioneve hidroksid. Pra dysh për sa i përket oksigjenit edhe për sa i përket hidrogjenit, kujtojmë pakës rregullat e shkrimit dhe emërtimit të përbërjeve të ndryshme. Atëherë 2 herë arën e oksigjenit, pra 2 atome oksigjen, 2 herë arën të hidrogjenit, i zëvendësojmë, kryejmë veprimet. Masa molare përputhet në vlerë me masën e krahasuar të formulës njësi dhe bëjmë zëvendësimet si në të tre shembujt, numri i moleve 0.5, 74 gram për mol, mole do të jeshtohen veprimet matematikore, kimi, matematik, fizik, të lidhura. Kalojmë tek një shembull tjetër.
apo dhe dy shëmbuj të tjerë. Sa mol molekula ndodhe në? Tani në situatë tjetër, dham numrin e moleve dhe kërkoni masën në gram. Tani kemi masën në gram dhe kërkojmë sa mol molekula numrin e moleve. Të njëjtin arsye tim, të njëjtën procedurë gjejmë. Masë molekulare të krahasuar të jodit, fluor, klor, brom, jod, janë të gjithë halogen, molekulat e tyre dy atomike. Dhe unë kam theksuar këtu, jo me fjalë, po duke dhënë formulën. Atëherë 2 herë 127, një molekul ka 2 atome, një mol me molekula do të kishte 2 mol me atome. 254, masa molare, 254 në gram për mol. Numri moleve, masë në gram, pi masë molare, kryejmë zëvendësimet, njëkohësisht veprimet dhe do të dali numri i moleve. I njëjti arsye tim, tani kemi molekulat e ujit, do të gjejmë masën molare, do të kryejmë veprimet, zëvendësimet, përkatëse dhe numrin e molekulave. 3 dhe numrin e mol molekulave. 3 njësoni numrin e molekulave uji dhe numrin e atomeve hidrogen që ndodhe në 36 gram uji. Atëherë zgjidhje, si do të fillonim hapi parë duke gjetur masat molekulare të krahasuara, në bazë të kujt të masave atomike të krahasuara të gjithë atomeve që përmbahen tashmë. Kemi bërë disa shëmbuj të tillë, 18 mRa masa relative ose e krahasuar e molekulës, 18 gram për mol masa e një mol me molekula. Masa e dhënë është 36 gram që ndodhen në 36 gram ujë. Atëherë duke lidhur dy madhësit, numri moleve masë në gram pi masë molare, 36, 18, 2 mol me molekula. Gjetëm numrin e moleve, ne na duhet numri mol molekulave. Nga nisemi për njohuri, një mol me molekula përmbajnë 6.02 her 10 në fuqit e 23 molekula. Atëherë, 2 mol do të kishin 2 fishin, pra 2 her 6.02 her 10 në fuqit e 23. Ose, letë shënojme në të madhe numrin e molekulave. Numri molekulave do t'ishte i barabart me numrin e moleve her. Njësin këthuese numrin e Avogadros për mol, 2 mol, her 6.02 her 10 në fuqit e 23 molekula për mol dhe del po e njëta vlerë kuptohet. Kalojmë tek shëmbulli B, ose pika B, e ushtrimit të tret, një molekul uj ka 2 atome hidrogen, po ne nuk e shojmë një molekul, po çfarë shojmë ne? Çfarë peshojmë? Një mol me molekula uj kanë 2 mol me atome hidrogen, pra një molekul 2. Një mol me molekula, 2 mol me atome. 2 mol molekula uj kanë 2 fishin, 4 mol atome hidrogen dhe 4 mol atome hidrogen. Tash më të shprehura në numër, do të ishi 24.08 her 10 në fuqit e 23 atome përkatëse si pas kërkesës, ose me atë që ne e thamë pak më përpara, 4 mol her numrin e Avogadros për mol vini re. Atome duhet specifikuar. Numri Avogadros është për atomet, është për molekulat, është për formulat ose njësi formule, kur kemi përbërje ionike, për mos të ngatruar dhe njëkohësisht për të zgjidhur saktë ushtrimet. Kjo ishte gjithçka që unë kisha përgatitur për kuptimin e molit, masën molare dhe njësime me molin. Ju falenderoj për vëmendjen dhe miru takofshim.